Elio Rexmati është diagnostikuar me limfonmalin B-NHL dhe ka nevojë urgjente për një transplant të palcës kurrizore. Ndërhyrja kirurgjikale përfshirë edhe trajtimin me kimioterapi, kushton 224.000 euro. Por familjet e të afërmit e djaloshit nuk e kanë mundësinë ekonomike për të përballuar operacionin. Vazhdoni të më përkrahni të mos lejojo që buzëqeshja ime të ndalohe për asnjë moment. Me njerë pas publikimit të videos, ku Elio bënte thirrje për ndihmë, shumë persona të njohur nga bota e artit, showbizit dhe jo vetëm, janë sensibilizuar dhe kanë ndijuar mbledhjen e fondeve për shpëtimin e jetës së 9 vjeçarit. Video e tij është bërë virale dhe disa nga portalet më të mëdha në vend kanë apeluar për ndihmë. Të gjithë i kanë kthyer syt nga Elio. A do të munden shqiptarët ta shpëtojnë vogëlushin? Pra një djalë i vogël dërgjet në spital në Gjermani dhe 100.000 euro duhen mbledh që me datë 9 hyn operacion edhe inshallah të shpëtoj. Kur erdhëm këtu, mjekët na thanë që nuk ka infeksion, por ka një tumor në kockë. Dhe për ne ishte diçka shumë e vështirë. Lotët e nënës janë një xhevair i madh, ato dalin nga thellësia e zemrës dhe e shpirtit, por dije se neve dhe shqiptarët ti na ke me ty, me lutje, edhe do t'i bëjmë, shpresoj këto ditë ato 100.000 euro, do t'i realizojmë edhe ne do t'ja bëjmë sebebet djalit. Ju falenderoj nga zemra juve dhe gjithë shqiptarëve të që ndodhen. Zoti para, ne mbrapa. Përshëndetje. Si jeti shpirt? Shumë mirë. Pa ti je Alamet Bukuroshi. Ti... Faleminderit. Një nga gjërat si Eliot duhet për aktor, për çfarë kur bëhet mirë? Për aktor. Ke qef? Edhe pak futbollist jam, edhe pak futbollist. Po futbollin e ke qef? Jo. Nuk e ke qef? Ore, si rashin të. Tani na thuj diçka. Po. Kur gatun gjyshja ushqimet, kush t'pëlqen më shumë? Preku. Edhe unë i falenderoj nga zemra çdo shqiptar që po më ndjek nga televizori apo në çdo rrjet social që ka kontribuar dhe do të kontribuoj përsëri për mua. Elio duhet të njështot paktën dhe 3 kimiove të tjera dhe transplantit të palcës kurrizore, të cilën transplantin do të ndihmoj dhe vllai i vogël, do jetë dhuruesi. Elio mungon, është larg nesh, kemi kontaktuar, e ka marrë malli për të gjithë ju. Ne menduam që nga klasa jonë të dali një nismë për ndihmën e Elios, që lulet e 7 marsit këtë vit do t'jenë për Elion, nuk do t'jenë për mësuesën. Ne shpresojmë që ai të shërohet dhe të kthehet sa më shpejt në klasën tonë, sepse jo mua, njerëzve që njohin, por këtyre nxënësve ju mungon shumë. Unë po bëj një thirrje që të gjithë shqiptarët të kontribuojnë sa do pak që Elio të shërohet. Elio shumë së murë dhe ju lutem ta ndihmoni. Ju lutem me gjithë zemër të ndihmoni Elion. Ne duam që ai të shërohet sa më shpejt dhe të kthehet këtu. Ju lutem ndihmojeni atë. Jam më sitër për Elion. Duaj ai të shërohet.